taf kosi, le të ndjekim videon si si realizohet. Për shëndetje miq, jemi këtu me zonjën Luisa dhe do na bëj një nga specialitetet e saj që i ka i bën jashtë zakonishëm të mira. Dhe unë kam vite pa ngrënë dhe që kështu thas, tani që je këtu në pushime do ta bësh patjetër. Po. Në rregull. Sot sa do gatuan? Sot do bëjm taf kosi. Tavë kosi bëhet me mish qengji, nëse nuk kemi mish qengji, do ta bëjmë kosa pule. Për të bërë tavën e kosit, na duhet 1 litër lëng, 800 gram kos, 4 vezë, lëngun e një limoni, 2 fil zanahoris, 3 lug miell dhe 2 thelbi udhër. E them 2 fil zanahoris se ne kemi çik tavën të madhe. Nëse keni tava të vogla, do 2 lug miell, 1 fil zanahoris. Atëre. Tani si procedohet? Tani procedohet në këtë mënyrë. Do marrim kosin. Do ta hedhim. Ky është kos, kek është kos i mirë. Duhet jetë i trash apo s'ka problem? Jo, duhet jetë i trash, mirë është jetë i trash. Po, nuk ka grek për shumë në Shqipëri. Në Shqipëri ka tani, se s'ka. Tani nuk e di, në Itali ka kos grek. Edhe në Shqipëri ka. Po të doni mund të azini dhe vetë kosin. Me kos shpije, kur i thonë. Kjo është ardhite kujtë zonë, pasanit në dhe bëjo? Pasanit e përdojnë shumë të. Tani do t'i hedhim vezët, që t'i trazoj me kosin. 4 vezë, thamë. 4 vezë. Ti do janë lujë, si i kalove këtu pushimet këtu në Itali, në Greqi? Natja shumë me vajzat e mija. Vetëm plazh nuk nga bërë, e? Plazh nuk e bërë dotë, se më dhëmë koka. Erdhën ditët, maroj dhe pushimet. Dhe kësh prap në Itali. Dhe shkëm prap në Itali. Zojmë të kësu, në fillim që i ke lukë. E ta zoj me të rafin e vezës. Kjo është e shëndetshme, Luiza. Po. Tani këto kemi mendjen e shëndetshme, pa shëndetshme. Shumë e shëndetshme të je. Çka? Mirë do të hajde ti që to indyrna. Indyrna, të nuk do të fare pa indyrna. Po në Itali e bën shpesh apo jo? Se unë kam vite që të bëj këtë. E kam bërë, po jo shumë shpesh. Më shumë gatuaj këto zërzavatet në shumë. Pra edhe njerë, në qoftë të dikush e shikon tani, kemi të razorë 4 vezë me 800 gram kosë, a? Për të shumë që të mjetin ka kjo. Pra këtu odhëm krip tani. Kripën po duha me edhëm të lëngë, po duha me edhëm këtu, a? Po, jo? Po, qo se e zinë kosë me pullës me lëngë, është okej. Po, nuk e ke zinë para shumë. Pra, po përdorim atë kripën e Himalaje, se kripën rozë, që do qikë më shumë, nuk është ka që fort, a? Ja, është kjo. Pa, pa, kam të regu edhe një tjetër. Ti të përqej më shumë të bësh me mish, këshu me pulle, apo me mish në vici? Unë më shumë e bëj me mish pulle, se djali nuk më ha atë. Tuk e ka qef kofë në pulles. Të të minë të vici, të qingjit. Të kjo është pulle. Pra edhe me dhe, tani dhe thërbi. Edhe me dhe thërbi hudhër. Në fund do t'jedhim piper. Kur të mbaroj që kemi hedhur tepsi. Tani është rradha, e? E miellit. E hedhim avash avash. Që mos na ngjoni kokra kokra. Kjo është metoda jote apo kështu e bëjmë ti? Zakonisht. Tash zakonisht them se kështu e bëj. Unë kështu e bëj për vete. I tresim këtu në kosë, se po të hedhim, po ta hedhim me lëngë, se te lëngu me zi shkrije ti mi e zi që përshumë. Kusë është më kovaj kësë. Është më lejtë. Që si hi... Pa nuk në bën kokra ka bën. Jo, nuk bën kokra. Kjo është një drek e shpejt, e? Mën të bën avita shumë shpejt, e? Po, drek e shpejt shumë. Nuk ka shumë mundime. Le të razdojnë, që nuk ka njëmë e kokra. Tani do të hedhim 2 fil zanahoris, sepse e kemi tepsin e madhe, e kemi larë. Pra na ngelen më shumë.
Dhe më thonë si më nëca po shikoj, lëngu do ike në fundë. O, po, lëngu në fundë, pasa do fusim... Dhe të edhe në tërsi pasaj, lëngu. Nuk t'i hedhin dhe kosin direkt, atë kosha direkt të këtu të lëngu, edhe zbrazin në tepsi. Nuk më ndohë ishe shumë dy, që? Jo, dhe atë nësë kemi edhe akoma, shiko? A se kemi edhe lëngu, nuk më. Tani do hedhim lëngun. Edhe me dhe lëngu, duke e hedhur, duke e trazuar. Më kohën, më më parë, më duke, gatua se më shumë, më gatua se më shumë kohën e më verit kjo? Apo i që më shumë? Më... Gatua se më shumë, gatua se ishën gjatë shpetët dhe një dhe tishën e punë, ishën në orën në gjashë gjusën e vini nonën. 4 gjysëm s'kishin kohë. Po, po, po. Por që zakonisht diele i përdornin më shumë këto. Didi. Tavë me kosi, tavë me patate, byrek, e këto mbëlsirat. Shtu në diele. Kjo mund ta qëmë gjellë verore, a? Jo shumë, verore. Apo mund ta bëmë të përherë? E, mund ta bësh kur duash, në çdo kohë mund ta bësh. Se më duket se nuk ka ndyrë shumë. Më duket se verore më tepër, apo jo? Po, të duket e rarë që të bëhet në sos, të ndaja. Tepsin? Pa do bajisim tepsin tani. Ti edhi mi qikë, se doj qikë? Doj qikë ndyrë, kur thua. Doj qikë ndyrë. Ta haj ndyrë, a? E. Se është vaj, vaj u liri, nuk është nejë shumë. Sigurisht. Ne gatoj shëndetë me vaj u liri. Se ka po imiton të ne. Tani, e vajtë dhe tepsin me e vajtë, ja përdej që këta anë të këshu. Dhe përsa dhe e vëmë në furë tani e vektër? Kjo për 30 minuta me temperaturë maksimale. Se të dalim dhe me kafe, jo për në një, mos të mbaj shumë. 30 minuta nuk është asgjë. Sa të bishemi dhe më thonë, është bërë gati kjo. Tani shiko se këto temperaturat e sobave janë çikto ndryshme. Martën nga soba, se si e ka nxehtësinë, se unë kam një sobë në shpinë time që edhe baklavan kur e bëhet me 50 gradë më diket. Që ka 5 gradacion atë. Nuk e di, ajo punon, po. Tani do ta jem. Në fund fare. Do t'i hedhim piperin e zi, do t'i hedhim me pak gjatë. Sipër. Mm, sepse të gatime që bën mamaja janë më të shishme, a? Nuk e ditë se për juve është kështë, sigurisht që është kështë edhe për juve. Ja me sigur për të. Sigurisht? Italiano sempre mama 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 sempre. La mama la mama. Si më thoshe njëri. La mama è sempre la mama, çfarë do që të ndodhe. Vëmë edhe këto kofsha. Vëmë edhe kofsha tash. Pak për të vaj. Tani edhe edhe çik vaj nga sipër. Ja do japë edhe gjalpin. Tani. Tani ti edhe edhe gjalpin. Mi që isha shëndetshme. E po tashi e dojtë, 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 këto... Se kemi fillua pak edhe këto dietën e shëndetshme, pra ndaj ka të mojë lisi. A në duhet një që këto gjërat? Që pa gjë fare? Mo sa, po. Ta është kashtë. Tu kemi tani... Në një dhe piperin puntare. Një përzirje me piperën, mix piperës. Dhe mi sa gratë kam të vendosim? Sa 30 minuta në... Këtë si danë në bëjë? Temperaturë të mesme. Temperaturë të mesme që mos marrë dhe shpejt e shpejt. Këtë bëjt avash avash. Pra kjo është edhe përfundimi i tavës. Kjo është përfundimi i tavës. I odhëm dhe piper nga sipër dhe gjarë. Këtë tani da kutim në furë për 30 minuta në temperaturë të mesme. Ja dhe përfundimi. Na bëj mirë.